shpenzimit pronave kanë parasysh nivelin drejtues më të lartë të kësaj agjencie. Janë edhe disa skema të tjera që janë përdorur në rastin konkret si mekanizma të abuzimit, por kjo i ngelet prokurorisë, SPAK-ut të thelloj më tej hetimet dhe për të çuar përpara përgjegjësisë penale personat konkret. Sigurisht që ne mbetemi të hapur për të vënë në dispozicion të hetimit të gjithë dokumentat e sekuestruara në agjencinë e trajtimit pronave dhe për çdo ndihmë tjetër që do të na kërkohet nga hetimi. Pra, kallëzimi që unë sot do të depozitoj në SPAK si koordinator kombëtar kundër korrupsionit ka të bëjë me dyshimin për kryerjen e tre veprave penale: shpërdorim detyre dhe korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë të kësaj agjencie, por edhe për konfliktin e interesit që duket se është hapur dukshëm në hetimet administrative të zhvilluara deri tani. Kjo ishte ajo që ka desha të ndaj me ju dhe me opinionin publik. Ndërkohë, besoj javës tjetër, Drejtoria e Përgjithshme Antikorrupsion do të ndaj me ju dhe opinionin publik edhe raportet përfundimtare për rreth 21 praktika të tjera për të cilat ka përfunduar hetimi dhe që propozimet tona për institucionet e hetuara fillojnë që me propozimet të natyrës administrative dhe edhe të kallëzimet penale. Por sot, për shkak të rëndësisë dhe nivelit lartë të zyrtarëve që ne kallëzojmë pranë SPAK-ut, e veçova këtë kallëzim. Si që kam deklaruar dhe këtu për para jush, në daljet e më përpashme, Njësia Antikorrupsion ka hetime përsa i përket çështjes pronave në të gjithë bregdetin e Shqipërisë. Hetimi natyrisht do kohën e vetë, sepse duhen administruar gjithë praktikat dhe dokumentat që ne dyshojmë se janë të natyrës abuzive. Kemi në tre zyra vendore të kadastrës, por dhe në dy bashki, ku Njësia Antikorrupsion ka thelluar hetimet administrative dhe besoj shumë shpet do të kemi dhe rezultatet konkrete të hetimit administrativ. Në përfundim, do t'ua bëjmë me dije nëse këto shkelje janë të natyrës administrative apo penale. Por ajo që dua të them dhe im tani, që abuzimet që po hetojmë janë të natyrës penale. Zotë Mani,